Ajo që në fakt edhe tek ajo që thatë, unë mendoj që fatmirësisht ajo partia PSD-ja është një ndër partitë që për fatmir ka një definim më të qartë ideologjik politik në Kosovë, krahasim me partitë tjera që kanë rrymë ato ndryshme ideologjike politike, po problemi që e kanë vrejt të kju si parti politike është që ekziston një shkarje nga botëkuptimet politike, sidomos me këtë vendimin e fundit që nuk do të merrni pjesë në zgjedhjet parlamentare të nën shkurtit. Pse po them shkarje, është për shkak se në botëkuptimet politike, partitë politike njihen si subjekte që janë një grup interesi njerëzish që piksynojnë pushtet. Mënyra se si merret pushteti është me pjesëmarrje në zgjedhjet parlamentare dhe lokale. Pra, në momentin kur ju edhe në vitin 2021 vendoset që të mos jeni pjesë në garën në zgjedhjet parlamentare, por përsëri në vitin në shkurt 2025 përsëri nuk do të jeni pjesë e garës së zgjedhjeve parlamentare, shtrohet pyetja: a keni definu se çfarë duhet vetëse më të jeni si një subjekt? A e konsideroni vetën si një subjekt, sepse deri në zgjedhjet e ardhshme do ketë 8 vite dhe për 8 vite ju nuk do keni garuar në asnjë palë zgjedhje qoftë parlamentare. Kjo e para. E dyta, unë mendoj që nga disa nga anketat që i treguat që i keni pat të brendshme si PSD, që thatë që dikur edhe 5% e anketuesve kishin qenë të gatshëm të ju votojnë. Unë mendoj që nuk janë. Nuk janë. Më pak se më pak se 5%. Gjë që si lehen prag. Po, që nuk e kalojnë pragun. Po, do të thënë, PSD-ja në qoftë se ishin as nuk ka dashur të krijojnë në këto 4 vitet një elektorat, nga ajo që e shoh, për shkak se nuk ka dashur sepse unë mendoj që një energji të madhe, shumicën e kohës e kanë shpenzuar këto me duke u ballafaquar me hijen e së kalurës në vend që të fokusohen në ndërtimin e një narrativi që dhe një platforme që do t'i tërhiqte qytetarët e Kosovës. Çfarë është kjo hije e së kalurës? Ekziston nga ajo që kanë parë nga rrjetet sociale që publikoni, është qartë ekziston një farë lloj frustrimi që ndoshta buron nga dështimi për të kriju një farë lloj identiteti të pavarur për te asaj me Kurtin edhe lëvizjen vetëvendose që ju edhe të tjerë antarë që janë në PSD tash po kanë qenë edhe në VV keni dështuar. Pra e keni humbur rrugën në momentin kur nuk keni mundur të largoni frustrime që i keni me kryeministin Kurti një edhe me subjektin politik që ju keni qenë pjesë më herët. Kjo ka kriju një farë lloj apatie ndoshta tek votuesit dhe ju kanë portretizuar juve si një subjekt politik që ka frustracione ndaj një personit edhe ndaj një subjekti politik për shkak që nuk keni mundur të arrini qëllimet që ju edhe një grup i caktuar që dolet në vitin 2017, mos gabom, i keni patur në atë periudhë. Për këtë arsye them që nuk kam patur gatishmëri në këto 4 vitet e fundit për të kriju një farë lloj narrativi dhe platforme që do t'i tërheqin qytetarët, por për këto 4 vite janë marrë kryesisht me frustracionin që i kanë patur ndaj Albin Kurtit edhe ndaj lëvizjes vetëvendosje. Normalisht që kjo është përkthyer masandej në një lloj apatie tek votuesit dhe në vendimin që e keni marrë që të mos merrni pjesë edhe në këto palë zgjedhje parlamentare. Pyetja ime ndaj jush është kjo: ndoshta ne nuk e dim se cila është strategjia juaj edhe e partisë për vitet e ardhshme, a mendoni që do të kaloni, do të transformoni në ndonjë organizatë gjyqëvitare, se ashtu më duket, në qoftë se nuk do të merrni në dy palë zgjedhje pjesë, i përbjen që jeni ma shumë dhe jeni si organizatë gjyqëvitare që nga jashtë po mundohet me ndryshu diçka dhe jo nga mrenda, kjo është dalimi kryesor i partive politike një, edhe dy ndoshta edhe Ermali mundet ju ofroj që tjeni edhe analisë këtu në studio, që të kritikoni edhe më shumë qeverinë e ardhshme të Kosovës.